Unë shpresoj që ndryshe nga herët e tjera, ky komision t'i përfundoj punët në kohë, sepse janë eksperienca jo fort këndshme nga e kaluara që kodi zgjedhor miratohet përgjithsisht, miratohet ditën e fundit. Duke miratuar në kohë, pastaj palët do ta kenë më të thjeshtë për të njohur dhe me infrastrukturën zgjedhore. Dhe zgjedhjet nuk janë thjesht për parti politike, zgjedhjet janë në radhë parë për popullin i cili dëshiron të njihet edhe me ligjin, edhe me infrastrukturën, të ambientohet me të. Dhe më së fundit kemë mundësi që të shkojmë në zgjedhje që shpresoj që të mos kontestohen më. Unë besoj që është një moment i mirë, i fillimit të kësaj pune të rëndësishme. Ju uroj vetëm sukses. Ju uroj që të kenë në themel punës tyre jo emocionet politike dhe pozicionet partijake, por të dalin me një kod që do të jetë në standardet europiane.